Oh. Tonë së më i mingu. Ka ke llafi diçka një darsëm në parlament diçka deputet me martu? Dikush tha fustanin, dikush tha me knu, na shkojmë ju kthejmë darsëm. Në darsëm, Po, tani, bravo Stanin. Çka bën ti? Hiç, që është ku? Qysh ka leo, he? Po, ndal, çka më ka ndodhur prapë? Çka ndodhi? Au, si që më shku në shtëpi, a vden? Po. Tu hi në shtëpi, unë tu i ngjit ata tu zjerg. Kush? Hajnat. Po s'baj gare. Pa. Ku më? Shtëpi tem ishin hi. Edhe? Thash, ku jeni djem shabani çe vallai? Than, qysh bes pa djem marre? Thash, pse be burr? Thash, Hajnat. ka po? Tha, qysh bes të marre? Tha, bili bili 10 tesh, tha, sen zgjedhëm, thash, pa falën, dhe tha, a, pa djeg si shko. A, gjenoj e zotit. Edhe çka bën? Gjyna, gjyna. Kur gjynaj, mu dhim një i ri, një deputus, Çka i bjen kjo? si që ba praktika, ti që hi A, për po, a, për të parë, po. Po, mu dhim, fal. He. Unë e sa i thash, a ke vjedhë në herë, tha, ja, kur se ja kum nis. Edhe? Thash, ja thash, ja 12 euro, thash, gjyna, dhe tani sa Ja, ja, është e vërtet, ja, po. Ma me vjedhë. Dëm. Po ti djalë. Shumë mirë si s'kan vjedh kurrë, po kanë mujt me ta gjetë gruan, bani tëndelinin. Ta kishin shashtrisht, e të merrojnë hajnat. Ku, ku? E të merrojnë nga mu. Ku, ku Trendelina? E, o ti ço Ku, ku, po shkoj, po qyre, ku, ku, pas, a unë ba një? Ja, ja, për promo kon të unë, po ti të net mëse lek kështu vet. E s'ko. Po, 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 ko. Po, more? Një herë ndodh. E mirë, ti ti më pështove, thash, Jo, më, kishe... jo, më për sa jem na shok, mos baj garën Mirë gam. shumë. Ti rrishtu në pi legjitimojshta. Ta, Pi kontrolloj po. okej. Naim Abazi, Po ju s'keni të drejtë futeni në kem emision. të kështu. drejtë që habitesh. Edhe pse nga përvoja juaj një ditë ja u kanë pas mbyllë edhe derën në parlament, ë? Këta mujnë me hiku dojnë kështu kur ju ipet Nuk urdhni. na kanë mbyll gjithëve, po Naim Abazi akuzohesh për trafikim të këngëtarëve nga Maqedonia pa dogon. Po? Akuzohesh për tentim lajthitje deputetës. Komandant, Po? komandant, Çka fal. Urdhno. Përshkruj tentim leblevitje, se ma fol Nikola shumë. A në shkruaj bro. Kështu që të lutna dokumentin val, zoj dokumentacionin. kush t'ka qu Bajram Rexhepi, a? Nuk e di ku ka të kallzoj më vonë, më jep dokumentin lutna. Kur të më kallzoj shta japi Naimin, dokumentin. Naimin e ki. A ka imunitet deputetja? Ka vëlla. Ka nisë një dëpsu, po mirë, mirë. Mirë, tha, ani, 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 ani. Po, Imuniteti është sikur tushijat, shkon të orët, si thonë, a din? Po, qashtu, që. Po. Ma të po, ma s'pora djalin, Naim? ma identifikosh tu. Dokumentin lutna. Unë nuk kam letër njoftim, a bën Naim ty të prezentacion e sa në orën 9 që s'mush më çoj mirin. O bo. Ja lash Në rregull. dokumentin. Edhe ta pi longin që habitesh. Je. Shka po më shko zhak, bre, ti Bërë djalë, pak bre, më ti e edukum, musafirët kështu nuk pritën. Lingi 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 dokumentin. Musafir. Shkruaj që aty ti ja lash. Korab Shaqiri. Korab Shaqiri. Shaqiri, po. Po. Çka ki ti Shaqir Sabatikun? Doj. Doj, mirë. Datlindja, komandant? Datlindja 17.3.1983. O, jo, jo, t'jaj fush Kosovë. Ani? E Korabit. Ah, Korabit! Korabit s'ka hiç se u lind para kohe. Ah, Po, valla. Shkruja dy jo para Shëngjeshit, hajde. Jo, para Shëngjeshit. Po. Ha, komandant. He. Për shkruaj natën e shmorkit. Hajde, Edhe që shkruaj. dalin Po, pushetitët. s'merret vesh, Pa, s'myrë be. mi qashtu. Shumë mirë, nga me, o ti hajvan, nga veç pak. U, çfarë shtinet po shajë, se rasin s'ka bim. Nga, Fal. nga veç pak. Banu më kulturun bak, fol si ku këta Shqipërisë, a ke pa polici Shqipërisë, mbi emrin, emrin, lengi, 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 adem, po t'ja rasin gjatë knaq. Po, Ç'kemi emi mi Po, mi qashtu, mi. po. Okej. Ë, U, të po shajnë, ha. Adelina Tahiri, krrr. Adelina Tahiri komandant gjatësia. Gjatësia ta mën hile. Të mënjine. Po, Mosha komandant mosha ma të mirën kohë. më të mirën kohë. Po, Seksi. i mirë. Po, po. Qysh be, qysh be shka po ti vetë më thu fal si të Shqipnis, edhe nuk merr vesh, aj, fush kruj. E për çka po vjet, më fal? Po gjinia, thash. A, gjinia! Ha, Po. dreqi tomë se nuk jam të po krejt, po jam i bindun që... Uhu, u. Shkruje femën, hajt, no, shkruje. Del, del çka del. Çka po më nën që u femën, a? Po dyshon. Policia nuk mund e vëdinje, po dyshojnë. Unë dyshoj që është femën. O ti dyshon, komandant, edhe unë dyshova që u femën, veç A ti thash ta tham. Po, Ja, okej, ma shkruje, shkruje, Do të shkruje. thotë për shkruj femën. Komsia, komsia Komsia. është vajza është shqiptare e Maqedonisë. Ku, ku? Po. E. Ku, ku? Per ty çka bo? A shqiptare Maqedonisë ja? Po. A në gjetunën? Po. Nuk e në gjemon, e? Që për komandant që pa të thamë? E. Veç më së marrë që ndorë që ketuna, a din? Pse? Se i verdh kam ju duk. pse, I po, verdh kam ju pse, duk. po, Qysh po, më po? pse? E. Pa di për shkon boni. Shka të boni? Ti pe din komandant në rrogat e vogla. Po. Policia na privata. Po, qa ashtu është? Se këta të shtetit po kanë po kanë armë, po kanë qenë, na s'kem. Po. Ti din Bangladesh na dhanë dë, dë bubat vogël, Është e një na vërtet, dhanë. është e Kanë vërtet. le mirë, ama mirë le shau se ai. Po, e s'ka bo? Në kufin me Maqedoni. Po. Unë tak, tuna të rap. Hini. Hini, po, e kontrollova, e çdoganova, e çdoganova, e çkontrollova, krejt atë mirë, bam bum, edhe po eca, din? Ha. Edhe to man të të kqyr, po, ja kish nis pa lun me boba, din? Me tonë, po. Tash aty ka qef. Edhe? Aty këtu këngëtar sene, po nuk di kur e kum kthy, kryt ti kish hi bubi të rre. E rre ke bubin. Vip, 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 Pas, shkoqi. pas. O ti... O ti hajvan bre. Aja tuna për rre vetën e boni cop, le bubin ton. Rre. Ko më një me puna këty në këng... Kesh është lirë, shërëvni, shërëvni. Po vje marre. Ju i marre Maqedonisë ty këngëtarët e me të rre vetën. Mos i shti krejt. Se? Ai njeva më më të kish bëj s'po të rre hunën. Tu, këtu. Rahme zoti, po. Pse të rinë edhe hajde, s'po vjen të namu po polici private. Ja, bre, komandant. Kush? Ofertë e mirë kjo. Unë e sillna ma mirë, më bo policë, unë ti i po thu- respektoj mësafirët. Ah, këta ka pendrekun mirë, duar ti, ku ku. Si shkon, komandant? Ku është të shkon? Ja, që është e gatë, ke rrim pendreku mirë. Au, s'ka e gatë. Shkruje që aty Vjosa Osmani, Vjosa Osmondi, deputete e LDK-s, kryetar Isa Mustafa. Vjosa Osmondi, Mosha. Atë kom thonë mos mi vetë gratë, ku s'far moshe kanë. Hajvan, marrë është! Ti nëzivë, zote vjetë nëzivë. Më fal. Më fal, më fal, sa gjenerate je? 82. 82 shkruje. 82, okej. Po. Kjo ke Vjosa Osmani, deputete e LDK-s, ha? Po, kryetar Isa Mustafa. Uni me komandant. Ha. Kush është bre që ky Isa Mustafa Osmani? Si është me sa Isa? Kush është? Kryeministri i ardhshëm i Kosovës, kështu që Po. mësau se kemi marrë për tyre. A benin? E. Këtu je aty. Isa është ky. A, kryetari i komunës. Aha, Po. okej. U, komandant. Ha. Me të vet. Hajde si ka vetëm. Ku ndrani kam bre se dyqysh. Zoti lash lash mos e mërzitni, ai në mirë, ç'ka lut. Ndrani, si ti këtë Pare tjera. pas ke ul. Hajde, çfarë do? Me të vet komandant se Po. Ajt kallzon drejt atë ditë. E di se s'mbrant, ja. çka? Ku është cili politikan i Kosovës pëlqen më? Ja, nuk hi politikën. Ja, mos më ngushto se si Ai, nuk hi, unë- Unë pendreku se kam me vete, mos më shtin. Po e di që s'hin politika, s'un s'hin politikë krejt, po tash po kam qef me ditë. Pasha Zotë i qërë të bibjen palidën, ai më në mirë. Mirë, faleminderit. Jo si jo vjosa këtu. Jo për si është. Për më jo si jo vjosa këtu, se u çikë mi e ndëraj. Çashtë. Jo si është e LDK-s. Çashtë. Jo si në pozitë. Çashtë. Po, me Fatme Limën nuk ka. Oh, Po, vjen keq, Zotin e mirë.